20 vjet më parë NATO ja filloi fushatën e bombardimeve kundër forcave serbe duke shënuar kësaj fillimin e fundit të luftës gati 2 vjeçare në Kosovë. Fushata erdhi si pasojë refuzimit të Beogradit për të nënshkruar marrëveshjen e negociuar në Rambouillet të Francës për t'i dhënë fund luftës në Kosovë. Më 24 mars 1999, kur nuk ishte mbetur asnjë alternativë tjetër për të detyruar Miloševićin të ndërpriste brutalitetin dhe represionin kundër popullsisë civile, që vazhdonte me shkatrime të mëdha të çdo gjoje shqiptare. Forcat ajrore të NATO-s rreth orës 18:15 minuta filluan sulmet kundër Jugosllavisë me objektiva: mbrojtjen ajrore, radarët, qendrat ushtarake të komandimit, aeroportet ushtarake. Në ditën kur filluan sulmet e NATO-s ndaj forcave serbe, presidenti i Shteteve të Bashkuara Bill Clinton, në një adresim televiziv para popullit amerikan, kishte arsyetuar ndërhyrjen ushtarake. Clinton kishte thënë se NATO-ja po ndërhyn për të ndaluar brutalitetin e forcave serbe në Kosovë. Ne po veprojmë për të mbrojtur 10 mijëra njerëz në Kosovë nga ofenzivat ushtarake në rritje. Po veprojmë për të parandaluar një luftë të shkallës më të gjerë për të eliminuar një fuqi baroti në zemër të Evropës, që ka eksploduar 2 herë më parë në këtë shekull me rezultate katastrofale. Veprimet e NATO-s janë të drejtuara kundër forcave të qeverisë së Beogradit, të cilët refuzojnë të respektojnë normat e sjelljes së civilizimit në fund të shekullit 20, kishte deklaruar me 25 mars 1999 sekretari përgjithshëm i NATO-s Javier Solana. I have been informed by Sakur. U informova nga generali Clark se që nga ky moment operacionet ajrore të NATO-s mbi qoqet e Republikës Federale të Jugosllavisë kanë filluar. Fushata e bombardimeve nga ajri që zgjati 78 ditë u shfrytzua nga forcat serbe për sulme hakmarrëse kundër shqiptarve. Mbi 10.000 veta u vran, mbi 800.000 u ndoqën nga Kosova dhe mijëra të tjerë në fund të luftës llogaritëshin të zhdukur. Më 10 qershor të vitit 1999, NATO ja nënshkroi marrëveshjen me ushtrinë jugoslave për tërheqjen e tyre të plot nga Kosova, ndërsa 2 ditë më vonë trupat paqëruese të KFOR-it hynë në Kosovë duke i dhënë fund luftës, por dhe sundimit të Beogradit. 20 vjet më vonë trupat e NATO-s kujdesen për sigurinë në Kosovë dhe prania kësaj force pritet të vazhdojë dhe më tutje. Institucionat e Kosovës 24 marsin e vlerësojnë si një ditë më rëndësi vendimtare për historinë e vendit. 9 vjet pas ndërhyrjes së NATO-s, më 17 shkurt 2008, Kosova shpalli pavarësinë e saj. Nëpërmjet kësaj deklarate shpallim Kosovën shtet të pavarur dhe demokratik. Vlerësimet për 24 marsin ndërkaq që janë krenë ndryshe të komuniteti serb dhe zyrtarët e Beogradit, të cilët e vlerësojnë Serbinë si viktimë të agresionit të NATO-s.